një luftë mes Kosovës dhe Serbisë, nuk janë rrethanat në favorin e Beogradit që të zhvillojë një luftë klasike apo një invadim klasik ushtarak. Tani është një rrezik nëse flasim e trajtojmë vetëm një çështje armatosja e FSK-s, pasi që ndërprej disa projekte që kanë qenë në zhvillim e sipër. Tani jemi në radhë të pritjes, sepse industria ushtarake kryesisht është e orientuar për të plotësuar nevojat e ushtrisë ukrainase, shtetëve baltike.